Gjermania që fitoi ndeshjen me skuadrën Kuraçaos. Kuraçaos, s'më them që është pretendente me këtë, sepse Kuraçao do shkojnë ndeshje tjetër dhe do shkatërrohet prapë nga skuadrat e tjera. Unë tit mendimi jam, merra me mend domethënë, Kuraçao u gëzu se i bëri Gjermanisë një gol. Ishte historike. Historike, gëzim shumë i madh se i bëri Gjermanisë një gol. Kështu që unë mendoj që skuadrat evropiane, duke hequr Hollandën, Spanja në fus prapë brenda, që është pretendente, por Gjermania, Angli janë në skuadrat të cilët do të jenë pretendente. Ndërsa jam i zgënjur shumë nga Çekia, të cilën e prisja që do të humbi ndeshjen e parë me Korenë e Jugut. Dhe ndeshjet e tjera pastaj janë ndeshje varet se si marrin, tash skuadrat njohin të njëra tjetrën më mirë, mënyra lojës e tjera. Janë gjëra që do të mbarojnë ndeshjet e para, pastaj do të vazhdojmë për se si do të shkojnë punët dhe çfarë llogarisë do të bëjnë ekipet. Profesor, mbyllet një epokë lavdishme pasi shumë zëra thonë që ky mund të jetë botrori i fundit për Leo Mesin apo Cristiano Ronaldon. Nga momenti që ato shprehin gatishmërinë dhe kanë qëllim në veten e tyre që të luajnë përsëri të botror, nuk mund të themi se do mbyllet, por koha e tillë është, kalon edhe çdo skuadër, çdo lojtar i bën mirë llogaritë veta. Siç është Messi dhe Cristiano Ronaldo, janë dhe shumë lojtarë të tjerë, siç do t'i vi rradha dhe Mbappés ose siç erdhi dhe Griezmannit në këto momente që s'është më në ekip kombëtar. Kështu që unë mendoj që nuk duhet mbetemi ke këto dy lojtarë. Ka shumë lojtarë të ri, të cilët të premtues, të cilët do të ka Gjermania lojtar shumë mirë, ka Franca lojtar shumë mirë, të cilët mund të ndjekin gjurmët e këtyre dy lojtarëve shumë të mëdhenj. Profesor, në fund për ta mbyllur, ju për kë bëni tifo këtë botror? Me të thënë drejtën, do qeshesh me mua pak, po unë jam tifoz italist. Për mendimin tim, unë du të shoh përshtypjet e mia të para nga Anglia.